Shenjat e para që shfaqen dhe të bëjt të dyshosh por shtatzëni, fillim e shtatzënis, është dryshimi i ciklit menstrual. Që do të thotë? Që do të thotë, cikli vonohet. Ka tre lloj ciklesh, cikli 21 ditor, që dhe çdo 21 dit, 28 ditor dhe 33 ditor. Gjëja parë që do të shkoj një febre, bëndja që është atë zanë, që febre që është të moshën nga 13-14 vjeqe deri moshës 50 vjeqare, kur vërdojët cikli, kur vërdojët zakonet, është që ajo mund të ketë 500 zanë. Në shumë nga dryshimet e dryshme që ndodhe në organizëm, se të mos të dryshimet hormonale, pasi shazania dryshojë komplet gjithë organizmin e febres, sepse këtu hynë në lojë gjëndrat endokrine, hynë tiroidja, hynë lipofiza, hynë gjëndrat bimeshkore, formohet placenta që do të ushqej bebin, dhe nëna ndryshon komplet humorin e gjithë... Është normale kjo pra, ndryshimi gjëndjes së humorit? Të normale. Normale janë kur të vjellat janë në sasi, në lumë normal. Por ka rase që të vjellat janë shumë të po, sot në është nuk bëhet fjalë për të folë për i prebezë, që të një prebezë nga vendarëm.